që Allah ta jemi e majmë bukra në botë, më falë po duhet me të lonë kësi heri, sepse duhet me marë thikën kësi raste. Yes, në kësi raste duhet për ta marë thikën, sepse thika në kësi raste, është e fuqishme. O, zotë jemë, që ka nëllë rrë. Hello! Jo, përshëndet e Shqipe dhe mirë së ardhë, tani video dhe përgjemi, mirë së ardhë Shqipe, tani loj, horror. Po, jemi këty Shqipe me lojra horror tani, edhe me një loj që thyrët, kiosk. Është një loj ku keme punu në kiosk, kiosk i bjerë si një restaurant i vogël që vë shetë dishka të shpejt, adhen, sa për me bo parë, adhen. Kështu që e vazhdojmë, dita e parë, kej. Oh, okej, okay. Hello, ha, që një thikë, ku shon këto? Ku shon këto? A mos pa dëni najkuj me jawek, ha? Kryt, edhe me shitu në këto. Oh, që që shengulla thikën, shipe. Shefe si James Bond i pa shanirën, që mërë që... Ha, që u bo mërë? Që mërë diku shën shton shto thirë? Ik mërë shfarë ti që a kom këtu? Që anë kje? Ha, sigurisët. Që a pasën këtu birra? Ha, ta pini birë, jo se zbën me pi birra. Ha, pini jash birra, pini. Pini qenë jetë ftoft, pjau japë. O merë që tonë jetë ftoft. Që tjetër, o merë që tonë tjetër se më karo për tuk, e? Ha, që më që shi thejsha? Bro, ku mbo pare me gjujtuna, që melne edhe një lakën që t'jallën si dëni. Ose lej, maj me qëtë. Kushon, be? Hello? O gjigalo? Hello, kushon tash? Ej, djallash. Une jam Michael-i, shefi ytë. O, hej, Michael. Do është ta veç me thonë, pa që fa të dita ju të e parë në punë. Punëtori funet që ka punu aty, s'ka nejtë shumë të qaj e punë. Pse? A i ka raportu se ka po sen e paranormal, paranormal activities. Okej, okay. Edhe një ditaj nuk ka orën pun heq. S'kum do gju prej ti na mo heq. Kalon disa shkrime në mur para se me lon punën a i. Mas i ledzo hiq po thot. Qo se t'vy naj ndim për recetën, mun është me shiku është receta i gatimit në tavolin. Bla bla, që se dënë po thot të kësi ingredients ki po dhe në storage room. Po, i pova, që ku janë këta ingredientsa? Që ku e kena këtu një birë, që ku e kena këtu një kafe qapsule, për me pitë omër, ku të dënë? Pa, që i rrët dikur zilës. Oh, hej, lady, që bone, a të pëlqen lakna? Mellë një lakën aje që aty. Ha? Okej, më falë, që po dënë? Ej, së kom po të knejna pari. E di që së më ke po se jem i ri, vesh sa komin pun. Ti je i ri, po jam i ri, sa të thash që jam i ri. Edhe ti po do kësh femën e ri. Apo vjen mrena se po të lokshiu aty. Eci mrena këtë të une, po mënej rrëj ma jash aty ti po vdal me i mrena këtë. Ej. Une po thot nuk dal natën shumë kështu, amo jam uritur, jam e uritur që ato ku mord me hunger. Amo i me mord një hot dog po thot, plain hot dog, një hot dog të thot. Hot dog të thot. Që mele një kap, jo, vesh pak. O, s'dasht ato, po bese pe di që se dasht, vesh pak, qa dasht e? Një qapsul. Në kësi një hot dog. Qa hot dog i kënështë? Me qitë bukën mja nëzej shipe pa këtu. Vishle. Ka vishle këto? Vishle më i vishle. A, vishle pat në frigorifer. Qa ku kena vishle t'i vajsh? Apo shalqiche? Thuaj si të duash ti? Që shmi prejmer me thika? A, shile sa vishle? Om, ej, ma se të rego shefit. Nere një thot që aty. O, aje thot një. Po, mere thot haje një se nuk e shefi. Lejt qëtu? Ta një e morë është që është e shpia si t'ki naj qeni ajo për qenit, si mës t'a ki e ahunë në vend qenit. Mil, t'a qesë me t'ash këton këtu? Hot dog, mirë, ajde t'a shumë qatë që a ka tjetër këtu. O, që kjo që ka shkujt a i t'jali? Aji është të mundjek zhdo dit mu, zhdo nat mu, në shpiku që kaj. Nuk e di që ka me bo mu. Bërë, që mërë sa shpejt u djek vishlja, u bo zi jo i shipe. Pa shafa majlën u bo zi, me laje ti të zes, sepse edhe po qkan. Po mënej, zëshkone i adhe, mësë keq këpta. Ti e zëshkane e bukur si kur vishlja zëshkone, që edhe vishlja është zëshkone. Që këshulli, kombinaj që kje sa e bukur është. A bëshe, si qokolat, o mele njo. Së më du po thëtë kësi, o po be po se mu djek, pa shas zotin mu djek. Oke, okay, që ta është bëhot, ti vajz, edhe dashte të thot e dashte, a? Që shbe, a o të dogi thot, be. Merë bukon, po ro buka posht, o. Mele, merë ma shpejt, merë se po djekat ku me lonë qëto. O, më falë që ka rabuka për tuk e se une, adin, e kun fshi pudin, e kun fshi me gjoker, me fshins, me gjithë shka, okej? Okay? Që nuk ka mbeturina për tuk, okej? Okay? Që shmja ka tumër këto, mere vishlon, shtia në ta. O, ro për tuk e ja, dhe kjo, mas e zban, le që ty, me le buk, më shpak, që shasi, jatë marë vlog të të, okej? Okay. Do të me marë për thëtë thikën, me prej vish atë farë qesën e vishlës, me nëzër vishlën, okej? Okay?
Pastaj me shti vishlën buk. Okej, cutting border. Ah, cutting border required. Na duhet ajo drosa që çe drosa. Merë bukën, vendosën dros. Yes. Merë vishlën, e le shtinja kësoj vajzës. Om tash me le ti laje. Faleminderit shumë, po duko shumë e shishme. E di, e kum po une. E di. Merë po thët, parët, edhe ma e qusurin. Ej, faleminderit, të dua... Po, qa bon e me kurv? O e rospo. Qysh me edhe e zez edhe rosp. Merë thikan. Kushan atje. Zezake? Oj zezake. Oj zezake, maje zezake. Ti mu shpirtin ma anale. Sklop ka e paska qit pasha njerën. Sklop, qita sklop. Sklop ka e ka qita. Me le thikën ma shpet. Kushan këto. Ej! Bro, qan të ndodh më kështo me katë kioskën. Oh my god. O zot. Merët, oj lakën. Lakën, vetëm ti mu më shpëton. Sepse je e madhe. Lakën, rri për para lakën. Ej, ik atje, qip atje. Oh, ati koke. Qa pa dënë, zotëri. Merë një lakën e le aje. Okej. Ej, në katë ma qatë lakën e në bëse. Skam, që mërvesh një lakën e pas, nas pas, namo, a ka këtu? Bro, mëso që tu qaj njëri qera për tuk, e. Kafe kapsul, liquid, mustard. Letjus. Qe ku pas ka letjus a shipe. Oh, sa letjus a tu bohen. Lenja që atje një letjus. Lenja që atje tjetërën letjus. E letjetla letjus. Apo vjen me lujt futbol. Ajde luj në futbol këtu mrena. Ajde mërë pi kafe këtu. Ajde të pim kafe. Qe. Oke, qa po don? Hej, njeri. Ma jep një hamburger, po thot me djath. Një hamburger me djath? Aha. Qe bukot e hamburgerit? Me djath. Vesh pak, ka pas që tu pleskavica, po? Qe pleskavica? Yes. Merë pleskavicën edhe preje. Yes, baby. A beden pleskavicë të qarrit, a beden pleskavicë të kangallit? Po, do shta me thonë qenë qarrit, më falë. Falë, zëtëri. Oke, okay, që është të bon, për deri sa të bon, ti mund është me këshurin telefon në i video funny, oke? Okay? Vëshpaj se për do të minet gati se për bon të shpej që u bon vetëm. Oke, okay. E do shte me qka me djath, ku me... A kemi djath, ta shaka jetë. Aha, në frizë, që djathin për shopi. O, sa më ka tut, bro. Bro, mu dojkë shqipet që një zonë njëva që një. Që djathi. Që të leje me rëthikan. Preje. Bro, ku ka një thika mërë qëmër ku ka një? E, që. Merë djathin edhe shtinja këti burit. Që. Yes, merë. Ti je po thot një lifesaver. E di që jam një lifesaver. E di që jam. Thank you, falemo. Une ti je të më pëlqy mu po thot ma shumë se që e kom pëlqy atë punëtorin tjetër. Më falë, une nuk jam ZBD. I am not ZBD. Faleminderit, ik pik tu ma shpesa së rruka me thik gojës. Ik, t'lash bakshish. Faleminderit, thank you for bakshish. Faleminderit që po mjep një bakshisha ju. Faleminderit shumë, qashtu, pa bakshishe nuk shkan puna. Që edhe një letër ku e po skalon. Don't trust him. Mos i beso ati. Kuj mos mi besu? Që ti mos mi besu, ha? Po normal që mos mi besu. Qa po lypin mërë synzat njerin dytë natës synza? O qërë, e ki synzat po thëmë. E ki synzat. Se ti mu konë qërë s'kisha orë që tu para kioskës. Ku pe din ti venin ka me orë në kioskë? Ej! Ma jep një kafe, një hamburger dhe një hot dog. Okej, me qka me ti edhona ta? Me qka me ti mush? Veç me kachap. Veç me kachap. Edhe ajde ma shpejt se jam duhet me shku ma... Ej! Mosu më thuj ti mu ma shpejt. Merë që t'vishlën bëllë e ki. Okej, kjo dashti shipe... dashti hamburger dhe hot dog. Mirë po dashti veç me kachap. Po veç me kachap fmin t'hon mërë veç me kachap mërë. Së pëdi qa me thonë mërë pysë qenë mërë. Qysh mërë s'pa djenë marë mërë veç me kachap. Po që mërë ku shkuen. Falë zëtri, do e kapi me dur. Veç pak se sa është pale qka. Se na shqiptarët jenë amësu. Kur t'na bjenë najsen për tuk e shqipe na shqiptarët. Veç një këshyrë min djoth. Njërë të mot. Një dujerë që shtu edhe. Ajtë se mirë ashtë. Që apet mëro. Uo ini për të mirë. Që tu. Buka. Njëherë që shtu. Mja shtin këto. Sak. Do është të qëqap, ha? Që. E musha me qëqap. Më falë. A mësë do është edhe pa qëqap? Që. Une ta musi ty me qëqap. Sa dus ta musi me qëqap. Që se kac? A i ki bol. A pëtër ma shumë? A pëtër ma shumë? Që une ta mushi. Më kalzo kur të thu bol, okej? Okej. Edhe pak se e kishe marak ti qëqapin. E kishe marak shipe kuj qëqapin se ish fmi ish. Që. Besoj që e ki bol tash. Merë qëqapin. Ose vish pak të... O, ke të ropër tuke. Tash e lypi edhe një kësi, edhe
e lypi këton që shto, pak këçap, qashto, merre, edhe një kafe e lypi, a? Vesh pa kafja qysh po bëhet, kafja po bëhet me qasi kap, një qasi e qesish atë, okej. Okay. Do me thonë, e marrë mi qetsenin, e lojna që tu, rrit drejt, ej, rrit drejt po thonë, rrit drejt po thonë, mos duhet me vendos që tu? Ah, okej, okay. Pasta e marrë mi këtë qumshtin shqipe, apo jo kafi kapsul. Qa ashtu? Aha, peshtin kja aty, pas ta kje peqet. Ha ha ha, po bon, zotri, vetëm ti prit, gjithë të pëton, vetë prit, vesh pak prit, amërin që pëton. Mas e vetit panik, e ki synzat pëton. Mas e vetit panik, please, lutna, sepse, une e kam pun shumë këtë të madhe, apesha që qëfar pun kam? Kafe kapsul, me are ta ulan kafe kapsula, sepse na vyna, i në to pasa kafe janë të shkua i shqipe. Shumë kafe janë të shkua. Okay. Vesh pak, pas taj, me eshtinja, okay. Vesh kena me avendus qapakin. Edhe it's ready to go, my friend. Faleminderit e peteje. Lenaj bakshish po tëm. Je ma i miri, faleminderit shumë. E ke bëni punë të mirë, faleminderit shumë. Vesh pak. Ha? Kush është ai mbrapa teje? Ha? Qysh? Kush? O mbrapa teje? Jo, sa kërkush më? Jo, më sa kërkush pas zotin. Unë jam vetëm nënën kush. Vetëm jam çaj të folti. Kush ta mërtë çon ti kush për mopa? Qysh? Kush? Hu! Kush? A, ma kalshue, shipe, tash më kuptu, tash e kuptuva, ma kalshu furen, s'mi ka dhon parët, ma ka ngull, ku menu se ve shqiptar, dit qysh me tashu këtë fure, o zot, qysh e ngra furen, o in frak të dëmëm kop, o zot, që ako mi thonë më shefit, mi thonë ma ka ngull njoni me synza, o shef, elo, o zot, ma ka ngull, e pëlqaj po thot, aromën e shiut. A e pëlqen aromën e purdhës me të purë gojës, më falë. Një odak për du me salat edhe këqap. Edhe për du një Coca-Cola të ftoft. Një odak me këqap edhe me salat. O po, bebac, që po ta bëjnë për po se di që më ka ndodhë, bebac. O, se di që më ka ndodhë, o, qështë e po të emrin ti. Me këtë gjemedonin e grave që a kje vesh. O, ma mirë mës me di që më ka ndodhë, ma kalshu njoni me synza. Më tha këshur kusha për mas, kure këtheva kryt, aj, ma ka... Bravo, iqë, valla, jo bravo të koftë, jo bravo të koftë që më ke bo, jo pasha zotin bravo të koftë, valla bravo të koftë, se ku ton është njeri budal ljop ketaj nërmal që e ma shtën gjinja, që shmenove ti, me qka e dashte, edhe me këqap, ha? Qa u bo më ke puna ju i vesh me këqap, unë e iqë su një osenet me këqap, ajde majonezin pëlqen ma shumë, edhe qa dashte, edhe një soda të ftoft, ha? Qoqaqoll, që një soda të ftoft, që mere zotëri një soda, edhe, ej, që se po thësht i di, po ka pësh po thësht, mësot i kush për mas teje, okay? Po ka pash po thysh me sot i kush për masteje. Sepse, që se, edhe ty do më ngullësh, do të njeki dhe të shpia dhe të të... Okej, s'pe tham, a mëj me të pyti shka? Po, për pytja jemi këtu, a më mos thuj, a unë e kush për masteje. Po. A nuk tu të shme punu vetën këtu natën, po thot, pasi nuk e ke njësi qka i ka ndodh për puntojit fundit që ka pënu këtu. Qka i ka ndodh ati? A se dina? Jo, a i ka qenë shok i jem. Apo a? E qaj ka ndodh, aj ka thonë që është tranu, ka po gjona qëndishme. Ire në fundi që e kum po ato, e kum po në sytë e ti që ka po shumë frikë. Gjësësi, mu duhet me shku, fajmë dhe shumë për pare. Oh, ta fami alama qa, u ta vaj ka po s'ky me dhejtë që ka thonë për qëton. E ka po s'ky me drejtë që ka thonë për qëton. Unë e kum po dikon që du për mas meje. E pas ka po s'ky me drejtë që pas ka thonë për shokin e vetë që e ka po dikon aj. E pas ka po për një me dikon. Ku shomër kjo i zivi, mos është aj zezaki që... O, po be, miqbe... Më kalon gruja, po thot... Sa kesh nervës... Sa kesh i friksum, pjanisi me ma qitë gazin... Duhet diçka, po thot, për me ikë mërzin... Mje 5 birra, po thot... Një ftofta... Që e mërë me njerë t'i bi... Që e 5 birra dhe 5 pishpish i ki, edhe të birra i ki bol. Që një, dy... Oh, nënën e qita bankrupt, venin, o jenë të thuj. Që vesh pak. Një birë, dy birra... Oh, 10 birra kome t'i dhonë, pishpish i ki e. Ikë se si a vlenë më mërzit për atë lavire. Sepse ti, qënë ke gentleman, më lejo të t'jep 10 birra, si shok, okej? Okay? Ah, qashpi dana, okej, okay, na falë zotri, isha Allah e gjenë, e së mëre... Shna shkryt se kapuqa plat shka aty në klub i gjen, 10 femna i gjen, shina, okej, okay, shina dhe nuk shina, 2 sene jenë aty.
On të bo, alarmi, and shift, me kry punën, dita e dytë, e dita e dytë, dhe me thonu po s'ka kry punën, atash ku mordha pet në punë. Okej, okay, ku mordha pet në punë, okej, okay, besesh? Ja, shqipe, shikoni, se si mbytët një njeri, une këto do e masakraj tani. Katë personi shqipe, do e shtin në banjo dhe do e rohi dhe i sa të pshurët. Pastaj këtë pshurët, do e rohi edhe 10 herë. Pasta kjo do pshurët, halo ma shumë prej tute. Ati... Maja po thot një dog edhe një birë thtoft, a pedon një mutë edhe një paracetamol. Ha? A pedon? Ej, ati i apeta? Herën e funet ke ike s'ke pagu. Nuk qërbeju në ty mo për desa ma pagu në qëton. Yes? Ti po thot për refuzën me më shërby mu. Pse ku shje ti mërë? Pse ku shje mërë ti? E ke bo një gabim të malë, po thot. Jobe për zotin. Ki me pagu për këton. Qësh mërë me pagu ne? Ti mërë ki me pagu? Ti mërë ki morë? Ej, ej, për shka mërë me pagu? Qa, vesh pak, rrymën e kom paguit, ujin e kom paguit. Një femnës që ja kom morë dë pare ja kom këthy. Qa, kom me pagu mërë unë? Kujna i kom jetë bërsh mërë? Oj non, oj salat, etë se vesh ti ishë pëtimtari jam. Qa bon e ti ja u lodhe? Ika tje, ika tje se... Ah, s'ko këti i njajti, okej. Okay. A e din po thot që krokodilat së në mujnë me e qitë guën jashtë. Ata po thot asë nuk mujnë me boqiu, me kafshu kështë, me përtyp. Apo a? Shka shtinja dorën, ngojën e të kalzaj a din me përtyp. Ata po thot hojnë guri për me bot digest bukën ushimin. Por zotën, a mëj mi marrë dhjam përgjera. Një me salat, një me kaqap, një me mustard. Ha, ju. Njonën me salat, këçap edhe mustard. E tjetrën, e njonën me djath, letjus edhe këçap. Bro, ma ke pështiel pak, po, oke, okay, vesh pak. Ma ke pështiel pak, po... Oh, familjan! Oh, shit, bro, qa pa që tu! Oh, zoti madhë. Oh, s'ki fajti, jo djallë, s'ki fajti, unë jam tu po sene. Vesh pak, qa dashti? Hodoga, a pleskavica dashti? Aha, oke. Okay. Okej, dy burgers. Oh my god, bro, qanë të ndodhë, nuk e di. Okej, djallë na kam, letjusa kam, mirë, gjithë shkanë regullë, ketchup kam asë i kam. Oh my god, bro, se ti qanë të ndodhë, shqipe, pasha fa majlën, se ti qanë të ndodhë. Bërë e këto, qasëto, bërë e këto, qasëto. Jets, baby, jets, jets, baby, jets. Tas mele këto. Njonën e dashte me qka? Njonën e dashte me salat, ketchup, mustard, ha? Okej, dhe me thonë, salat, ketchup edhe mustard, ha? Qashto. Me rë, qashto. Njonën e dashte me qka? Me djath, aha, okej, okay, vesh djath, salat, ketchup. Djath, salat, ketchup. Okej, okay, dhe me thonë, djath, vesh pak, djath, salat, edhe ketchup. Qa? Perfect! Yes! Perfect! Po do këtë një hamburger shumë i mirë, po e di, faleminderit shumë për këta pare. Po ti shka, jem të e një farë frike, për nonën ja kosha, oj, ti jesh pëtimtar jem. Ti jesh pëtimtar jem, Letjus. Salat. Salat ta është baba në kësi raste. Që apet kjo zezak i njen karë. Një birë, një hot dog me mustard edhe ketchup. Hot dog me mustard edhe ketchup, ha? Mustard. Oh my god, sire, po shka që tu në friz, bro, e kam një ndjenë se kom e mdoll di... Shipe, e kam një ndjenë se sire, qka që aty kom e mdoll di kusha, bro. Sebe që shtu po bin për toke këta. Ua, qa shto? Me qka e dosht edhe njerë? Me mustard edhe ketchup, ha? Okej, okay. Shipe, më fali, po s'un pjamon men krejta. Mustard edhe ketchup. Yes, me mustard edhe ketchup. Yes, edhe një birra. Qa be shak, merë një birë. Ha, fandir. A ke të gjupë thot punën ati djallit që ka vdik në aksident dje. Në aksident ka vdik, me kerë? Jo, se kom një, kapinini ju që ta sene, be? Pas kine faj unë e të punum kiosko, vlo, s'po mbjen me një najsen. Kom të gju që e kalon gruja aton për një burë tjetër. O, ndo këtë peti, aj që ke tu mërzit që tha bjemi 5 birra. Që atoj po s'kalon gruja. Valas po s'ka pos. Policia kanë gjithë alkohol në gjokin e ti. Jo. Qaj burri shipe, që i ka pi 5 birra, po s'ka vdik. Ka bo aksident që i ka pi që ta birrat une që ja kumë vonë. Po më vjen ketë shqipe dëgjë këtë story, po
Une mos pi alkol edhe mos vëzit kur, une po menej. Ki kujdes. Paj pobe bac, paj lypi tha 5 birra se m'kallon gruja une u kisha. Salat, bro, po m'vjen kesh që u kisha shipe për to, po s'ka vdi. Ha, cingilingita, shte aja, a, që me t'inga. Një kafe të lutem, duhet me mosu të natën. E dit se ki me mosu e, për, veç një kafe për të na? Okej, okay, I give you a coffee. What coffee? What coffee? Yes, coffee, coffee, coffee. Yes, baby coffee. Oh my god, bro. Pasha zotën shipe e kam një ndjenë si dikush është të silë që nej. Bro, pasha zotën e kam një ndjenë si dikush është të. Yes, a je vetë bë t'i vojzë, a mësje me najkon? Por zotën që se i me najkon? Okej, okay, mirë. A e vendosa që të senën aty a jo mërë? Jo, e pas ta vendosë. Shumë shpejt e bone. Yes, I am very fast. Falem dhe shumë. Këm të gjuhë disa story që dishim të kyveni. A jenë të vërteta, valla që ashtu po thojnë. A jetu i po dhe ti ata. Po, peshën një farë si fantozëm e zizë. Pi thëmë, me po kanë. Ah, gjithse si, adhe në nejse. Ndohet me shkon shtu po vullë. Ma e kusurin. Ej, për kanë e ka fjallën be, a peshën? Ej, salat. Yes, I love salat. Salata është baba në kësi sene. Pa salat së muj me jetu shipe unë. Salata shipe është seni... Ma i vlefshëm për mund qëtë moment. Unë e shipe e du shumë salatën. Ti shakon frut, po mene perim isha bon salat shipe. A pet që kuj njejti? Një hamburger me djath edhe një birë të thëft. Një hamburger, a pet që kuj njejti, bro? A, mokej, zotri. Oh my god, tulti kuj të burger package. Bro, ka me mdall dikush që ka mu që dit, që kini me po. Ka me dal dikush që ka me mishti jethot. A, qashtu be? A, qashtu be ti djall? Po e di që dishka ka këtu. E di se diçka ka me dal. Hajde. E di se diçka ka me dal, po hajt. Hajte besej. Mirë. Djathi? Yes. Ku është djathi? Ja ku është djathi? Ja djathin me lekto, me lekto. Casto. Ja pja dhe një birë këti? Ha? Ha, merre. Faleminderit. Merri parat. Ki kujdes. Po bre, mos tanin. Jam të kujdes sa s'ka. Yes. Të kujdes. Mo, shumë jam të... Yes. A jam të kujdes. Oh my god. Oh. Shalot. O shalot, shalot a jem e majmë bukra në bot. Më falë po duhet me të lonë kësi heri, sepse duhet me marë thikën kësi raste. Yes, në kësi raste duhet për të marë thikën, sepse thika në kësi raste, është e fuqishme. O, zotë jem, që ka nëllë rrë. Tërë në thika da. Hello! Shipe, a ini tu e kuptu dishka? Që ky seni zi, ke një person si kur tu vëzit, edhe boni aksident. Apo kuptani? Moson shtu lidh shipe puna për qatë personet që tham kalon gruja. Se, që kja u paraftiru kinë saj ka bondishje. Apo dan për thot me ta tregu një fore për pizza. Fore për pizza? Okej. Okay. Ah, ne se pa thot është shumë cheesy. Këta Amerikan shipe përdojnë cheesy edhe si djath, po edhe shumë e djath. Ah, se tja ka fjot shipe, lejde, ne se. Edhe një hot dog vëshpak, qka doshti? Një kafe edhe një hot dog me ketchup. Një hot dog me ketchup, yes. Valla ti burë me t'kallzu drejt. Qaja fore, ja isim ka pëlqy. Fore ma t'lath unë një teme s'kom një. Valla, zdi. Fore ma palidhe se qaja pa ajt vesh me... Ah, u djek! O djek, e dita. Ah, vlog, ta sa shpejt po djegën. Oh, ajde ma shpejt. Qumar sa shpejt po nëzinjët, ej. Me qka dashte pëse gjithë pja rajo bro, vesh me ketchup, ha? Oh. Fajm dirt, që e merri. Thank you. Që alo këtë, oh, u kry shifti. U kry shipe shifti, dita e tret. Ah, dita e tret shipe kome në ngull, fort. Që alo koka vishle a këtu shipe tu. Dhe shpak, e kam shipe një ide. Me marrë këtë qëtë vishlon edhe me qitë qëtu. Që ashtu. Oh, kje vojzë, kje zishkonja. Alo, po thot koke këtu. Shumë pe doj ke qëtë punë. Po, për që ato dhe jem këtu. Ishala të kom e shku gjithë shka mirë. A mëj me mërë një Coca-Cola, një hamburger me gjithë shka. Okej, okay, të tajep maspori këto? Një hamburger me gjithë shka. Okej, okay, ti vajsh. Me gjithë shka, dhe me thonë mujtë qka duin e miqit. Okej, okay, tash i qes lëng të rasojt, i qes lëng të fafaronave, i qes tamull bulicës. A dhe thaj me gjithë shka? Tash unë e di qka me ti qitë. A i gare shipe. Pengut si pak këtë zëshkojnken se kur ka e bukur, po mene i shumë e bukur është për mjarrës shëplak, jo për dishka. Qëto, dhe me thonë që si, pas ta i lyp mostardin, pas ta i lyp letjusin,
Pastaj lip djathin, se kjo tha me gjithçka pe du, kështu që e marr me djathin, që aty, a çështu që po bin për tokë. Okej, besoj që është gati. Faleminderit. Nuk e di, a jam paranoid, në paranoja, or jam tu pa shumë filma të frikshëm. E kam një ndjenjë se dikush është tu mjek mu për mas. Ty po të mjeka? Po na është ta që e femën? Shumë njerëz të frikshëm po ka kënej pari, po thot. A, e di, ti ki kujdes. Ha, shefi po më thirë. Elo, po të shah. A, pa, piku mërë? Kush është ky? S'po fol. Kush je ti që po më thirë? Flen po thot me syt hapt, ma mirë. Flen me sy hapt? Qysh flen mërë niri me sy qelë? A flen niri me sy qelë? Valla s'ka faj, po du kam i marrë sy qelë sot. Ej, niri. A mu imi marrë dy kafe. Një hot dog, me letuza dhe mustard. Paj po be bac pe pos, në paranoja jam, o bac. O bac, në paranoja jam, se m'ka thirë dikush telefon, tha flin me sy qelë. Qysh me flet mërë me sy qelë? Kuku për mu qa pos na me ejko ti. O ti burë. O, me qa lip edhe njerë be, m'fal që pët pys, letuza dhe mustard, a? Mostard, a letjusi, për na mungoj ka që letjusi. Qa mërë ku pas ka? Qa shto, edhe dy kafe i lype, a? A, dy kafe se koka, po doj ka me ne qutë sot. Po doj ka shipe me ne qutë shot, sot kuj burri, sepse doj shta ka me qyqy. Okej. Okay. Qa, se ina të ta bon? Qa shtu? A po mdo këton të full dikush për jashta? A je vet? A je me najkan? Mere një kafe? Kape mërë mirë, qashtë, mërë e këto, qashtë. Okej. Okay. E, që shtu me t'i djallë, unë i qa ka një tre, najsen ka ti. Si për kalëni, apo keni dimër, apo keni ftaf të nena. Si për kalëni, apo bjerë shi. Ish me që t'u pënun që t'u. Valla, shumë pun. A din po thot se flutrat e pin gjakin që se është pa tjetër. Pije që t'kafen edhe futja gjumë. Pije që t'kafen edhe futja gjumë se s'ko ke mirë. Gjithmon i kum, gjithmon mu ka ndok të frikshme me flutrat. Flutrat, si janë be flutrat e frikshme, flutrat janë shumë të bukra kur të fluturojnë. Flutrat janë shumë të mira butterflyat. Oh, ju mërë e mdukët si janë albash qaqë? Kusha të ma nalë bre në unë një qinë e... Merë thikën, kush jeti? Kush jeti, djallash. Kusha të lujt be ajgare me mej, dikush i razilës. Dikush i razilës ojnon e për danë mu puthe. Dikush i... Aaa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 a
Por do, oh, ku për mu be. Ku po dan ti? Ku po dan ti me një këtu kryt? Ku po dan me shti kryt ti këtu? Ha? U e pa ca vizi? Ku po dan ti me shti kryt aty? Ku po dan ti s'pa ta drejsh i kryt? Fuh, oj no, këto mik shpirt, jo zot i mal. Ku po dan me shti kryt mar? Oh, që apet që kjoj njejti. Dyo doga me salat edhe mostard. Oh, kjo mostardi, kjo mostardi zdi që kom jo ban juve. Bukt hot dogi du të me shku me marë, se s'ka. Ma shpejt se. Okej. Që ështu e lypjeve shpaket. Letius edhe mustard, ha? Mustard, letius duhet me prej letiusin. Kap e mërë thikan që ështu qapo hik. Qa ështu. Me letius. Merë një në gati. Që është përshjet s'pas ta buk, du të me shku me marë buk. Burger pakaq, kotak e pakaq. Ha, hot dog? Jo, kjo është hot dog. Vesh pa kuash coffee, kapso cheese, pakaq burger, bër hot dog ban. Yes, merë qështu. Okej. Mirë. Vese që i kena gati ti djallë shumë shpejt, jashtina, jo, njëherë duhet këto, pas taj mi jashtina, vesh pa kuash mëra jo. A i lashe të të, anë, qek u kuka, më falë zë tri, qek jo, qashtu, mustard. Oh, fajmë dirët. Policia e kanë gjithë trupin e ati për nërëshe. Trupin e kuj mërë? Trupin e djallit që ka punu këtu, para meje. Shoki jem, shoki këti. Kanë thonë se ato e kanë thirë me thikë 50 herë. Qyqe. Trupi i ti ka qenë ofër një bushi që tu të lokali. Jo shumë larkë për që tu. E kanë lonë me ju prish trupin shi. Ajë nuk e ka meritu që kja që ka i ka ndodhë ati. Kërkush se ka meritu. Ma e kusojnë edhe kikujt. Po për shka mërë mu për ma të regën këtë punën. Po une s'jamër, une jam një punëtor i thjeshtë. Une për i dare e kam këtë punë, une du të merë nuk dyqysh, bro. Ti bukuroshe, që abone? O, zot jem. A jetu i po dhe ti ata, po? Me kene të folë, pi thom. Une jem të e po frikën të sytë ty, të sytë tu. Ti duesh me lonë që të punën. Nuk ja vlenë.
Ma jep një birë. Na shta dhe ti dosh me marrë një birë. Me pi. Paj, unë s'pi birë, po... Paj, valla, kisht na pi bashkë me zojë. Fajm dirit, edhe kikuj, edhe mind man. Nuk je vetë këtu. Edhe unë jem tu i po ata. Kikujdes. Merë mërë një birë ta pi. Merë mërë një. Mos pëmbën mirë. Oh, po ta bata, ku ta pëmbën mirë. Ku po dush mërë ti mu pjek në grill? Ku po dënë mërë ti mu pjek në grill? Që kjo apet kjo tjetër, që më thoi kja po dënë një fore me ta tregu. E kam po dhët edhe një fore tjetër. Pse hot dogi e ka martu gruën e vetë? Vesh pak, qysh? Pse hot dogi e ka martu gruën e vetë? Pse u ka martu me gruën e vetë? Pse e ka gruë? Sepse... ah, okay. Buns, shipe, anglisht i bjerë buka, adin? Kua bukës, adin buka për min që është kështu buka. E po dhe ti ka pos buk të mira në atë aspektin tjetër, adin? Po, që i kanë grot të mira. Ky po thot që është. Okay, për që tu shipe e meriton like. Da me thonë, po doke ka mërtu se ka pos buk të mira. Okay, që tu e ki like. Pimeje. A morë për qatë pizzën, një birë. Edhe një hamburger me djath. Ja, për që tu ta jap dorën edhe ta jap një shoplok gojes. E ke meritu. Vesh pak. E asi s'kom do këtë më buk të hamburgerit, ha? Po mërë që ku poska. A, valla, ke meritu. Pa sharat e ke meritu për që ton. Se më kështi me kish. Pa i me kish jo shumë, po paka shumë, më i me thonë. Okej. Okay. Me qka e dasht edhe njërë më falë? Me cheese. Okej. Okay. Edhe një qka i dosht e një birë, oke, okay, birën të dhash më duket. Cucket burger me cheese. Yes, cheesy. Yes, ah, dhe një kësim falë, po se arruva. Po kesh të harruve. Cheers, gëzuar edhe për ty, i paske foret e mira, po së më kanë pëlqy bashkrejta. Veç një unë am pëlqy, ata tjerët i ke posë lëm. Lëm i ke posë, orë qenë. Lëm i, ah, që më koko ka një hamburger? Ta... Oh, oj non. Ma be mos e nalni për dritën mu bre. Po pse be për nalni dritën be. Po kush o të nalë be nonën ta kajsha be. Po kush drejt që o të lujt me të modhen ta ulland. Eh, një dhurat. Më ka ardhë një dhurat për mua. Ma ka dhon një dhurat. Më ka shtin dinamita aty. Më ka shtin tritola. Më ka shtin tritola me myt mu. Tritalë më ka shtin. Shipe, a mundi me më komentu cili për që ty një njëzve e ka shtin tritolin. Më ka mytë mua dhe lokalin. Të regani cili për që ty ne. I kini po kush e kush u konë këtu. Aje Kinezja, aje Zëshkonja, aje që mi të regaj forët, aje tjetët që më ka thonë bejme 5 birra, aje që aje tjetët që ka thonë kërë konë shok jem. Shipe, një loj shumë e frikshme, ka pos disa momentet frikshme pasha zotën amo. Shipe mos arroni me lon një like ju lutem. A mundi mi bon shipe 7000 like kanë qëtë videon. Like, comment, subscribe ju dua shumë. Bëni një subscribe shipe kur sun ka bon. Qel një kanal atyre, bëni subscribe. Tim rina shipe sa ma shpejt 500.000. Ju dua shumë, ju rujt zoti. Bye bye.